çfarë gjeni interesante në këtë album ata të cilët do ta marrin? Shoh që ke 21 arje, po? Po. Të gjithë ata të cilët do duan që ta kenë këtë vepër dhe ta dëgjojnë e gjejnë në biletarinë, kanë pushtypin të teatrit Otër dhe biletat. Po. Pse njerëzit do thonë wow sa i miri? Pse mendon? Kush pika jote e fortë? Pika ime e fortë është vitet eksperiencës dhe diversiteti që ka albumi. Është viti Puçinian, shumica e albumit është me Puçin ose me Verizëm, por aty ka dhe Lohengrin, aty ka dhe Berlioz, aty ka dhe Prenkjakova, aty ka Tchaikovsky. Është një udhëtim që un kam në për Europë, në për teatrot që un kam kënduar dhe në gjuhët që un kam interpretuar. Dhe kjo ka qenë ideja e shtëpisë diskografike të bësh një udhëtim artistik në përmjet arjeve që un këndoj në album. Cila është data e fundit që ke të zënë? Oh. Do të jetë prill 2028, 2029. Nuk e thash pa qëllim, se më parë kur e ke nisur, do të thënë karrierën, kur të vinte ndonjë telefonat dhe rënë sa i mirë, do këndosh ti më një herë besoj lumturohesh, ndërsa tani planet bën në bazë teatrot nëpër Europë, planifikojnë 2-3 vite më përpara. Dhe të duhet që të planifikosh 2-3 vite më parë, nëse do të bësh gjëra me cilësi, nëse do të bësh repertor të ri, nëse do të japësh një produksion që të mbetet në këto teatro që kanë një histori tepër të madhe. Kjo është tani më sfida që ka sa i miri në karrierën e vet, është të krijoj mundësinë që të japi diçka interpretimin e tij, sepse opera e Vienës apo opera e Parisit, La Scala, Italia në përgjithësi i kanë dëgjuar nga më të mëdhenjtë e botës. Kështu që ti aty tani do të prezantosh veten dhe duhet të japësh një gjë të tënde publikut, orkestrës që interpreton, edhe dirigjentëve, edhe vetes tënde, dhe vetes tënde maturohesh dhe vetë me interpretimet e tua që nuk të pëlqejnë një ditë, të pëlqejnë ditën tjetër thua jo, se kam kënduar mirë, duhet ta kisha kënduar më mirë, ose dëgjon një diçka që ke bërë 10 vjet më përpara, thua këndoja më mirë përpara, do të thosh një sfidë tepër e madhe të mbjetosh në teatro. Cila është lufta që ti bën me sa i miri? Oh. Dhe përse? Narcisizmi, egocentrizmi, janë gjitha gjërat që me pjekurinë e një artisti fillon edhe e shikon veten në pasqyrë dhe analizon dhe veten, sepse ato role që ti interpreton, Macbeth, Claudio, Othello, janë pjesë e karakterit që ti do të duhet. Dhe shpesh herë ndodh kur interpreton dukun e Mantovës, që analizon dhe vetë, mos si isha gjë unaj që po këndoj sot. Do thonë, janë disa gjëra që duke bërë art, duke bërë dramë, duke prekt, kur, sepse do nuk do t'i prek Shakespeare. Fillon edhe analizon jetën tënde, fillon edhe kjo është një gjë e mirë që kam mësuar me veten, që disa gjëra shihen me kohë. Rigoletun e kam kënduar të ri, gjithmonë, edhe ku shikoja videot, e regjistrimet që kam bërë, shikoj gjithmonë të ri. Tani e bëra prapë në Londër vitin që shkoj dhe nuk pash më një djalosh të ri, pash një burr që po këndonte. Edhe thash, "Do shosh dhe një plak." Po pra, pra kjo është gjë e bukur, është gjë e bukur dhe por mu desh që të bindesha dhe thoshe nuk kam makiazh që të më bëj mua djalosh. Sepse edhe Lëvizja ishte një personi që ishte tepër i rritur dhe i... Në qëfar të bezdis në këto vitet që kalojnë? Dhe kjo që më bezdis të interpretimi që ishte krejt në ndryshën nga që e mendoja unë. Unë mendoja se do hyen në skenë dhe do bëja ato që kisha bërë 10 vjetë më përpara. Pa. Kur e pash vetën në video, thash, jo, kjo rol nuk duhet bërë më, duhet bërë një rol tjetër. E vërte? Dhe nuk e bëjë më Rigoletto. Covent Garden ishte e fundit Rigoletto. Disa role, si për shumë Alfredo, Traviata, po pse Alfredo është një rol fantastik? Shumë mirë, pra shumë mirë, po kohët kanë dhe ndryshuar. Dikur këngëtarët lirik këndonin edhe kur ishin 70 vjeç Alfredo. Sot nuk e bën dot më. Sot ai gishti jon përpall ekranit është kaq racist në atë çka zgjedh, sa
3 orë opera nuk shikon më njëri. Le pasaj shikoj një artist që nuk i përshtatet skenografisë, idezë regjizoriale, apo dhe idezë që ka pasur koha, ambientimi i shfaqjes së vënë në skenë.